Përveç problemeve në komunikacion, problem për qytetarët sallën edhe rreshtet e fundit në Prishtinë. Lagja Pejton, e njohur si ish lagja e Ramiz Sadikut, ka pësuar dëme për rreshtet e mbrëmshme. Banorët e kësaj lagje po thonë që kjo nuk është hera e parë që vërshimet sillen fatkeqësi në shtëpitë dhe oborrët e tyre. Sipas një banori të kësaj lagje, ata mbrëmur rrezikuan edhe nga trafoja elektrike e cila ishte prekur nga rreshtet e shiut. Ujë ka orë të ka depërtu të erit që ka. Trove zi ka shumë rrafë për 1-20 cm ka një trove dhe kena lajmru me ndërperrin. Se jem shumë rrezik, se u shpine kam për shumë lafë e trove, të jove që më për kajtë mahon. Edhe 5 banorë ka hi ujë në për shpia. Kusht ka morë mosa, s'po mërë mosa, kusht që s'disa anë amërru në këtu, kusht gjë. Por jo vetëm ky banor ka ankesat e tij. Bajram Sejdiu thotë që kjo nuk është hera e parë që rrjeti kanalizimeve bllokohet nga shiu i cili bllokon këtë lagje të Prishtinës. Nuk është sepse një shi më i vogël, kjo vetë kjo lagje mirë të pijë. Pi kanalizimeve, se jo pi. Ço ankesa që mbo. Vesh kur që në zgjedhjet kena me bë zgjedhje, kena me bë zgjedhje, kena me bë zgjedhje. Kur fa zgjedhje kursko. Kur. Nuk mund të përballojë fini 100 kanalizimet e 185 shpive. Ndërko, Komuna e Prishtinës nuk ka buxhet këtë vetë për ndonjë kompenzim eventual. Kështu kanë deklaruar për Tribuna Channel zyrtarë të kësaj komune. Megjithatë, ekipet e komunës ishin në teren për të bërë vlerësimin e gjendjes së dëmeve të shkaktuara. Komuna e Prishtinës gjithashtu për televizionin tha që sistemi kanalizimit të qytetit nuk ka kapacitet të absorbojë gjithatë volum të ujit edhe atëherë kur rreshtet janë për një kohë të shkurtër si ajo që ishte mbrëmë.